Po Steni. Kush? Stenaldo. Ja, me se nuk e ke. Stenaldo. Ja, ti vazhdo lexo. Aha. Hajde. Mirëmëngjes. Se bëri njësh me 82-shin aty mbrapa. Vazhdojmë? Banor, vëllai i madh ju dha disa herë mundësinë për të nisur ditën perfekte, por ju, me vetëdije, zgjodhët të mos respektoni rregullat e lojës. Si pasojë do të përballeni me penalizime. Ura! Kaq. E vlerësojmë shumë. Tash i prit penalizimet. Sa mo keq është muri. Prisni, prisni zarfin kështu që po errësohet. Kaq ishte. Është një zarf që po errësohet. Po bëhet natë, s'po bëhet mëngjes. Gjithë në nominim. Tash po bëhet natë. Penalizim Kristit. Të gjithë të dalin nominim. Ose Mirë, kujdes mikrofon. Të gjithë S'ka lidhje. O, shumë mirë e ka bo, i lumt. Bravo. Na shpëtoi.